Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së një ëmbëlsire shumë të mirë me kremë dhe sherbet. Në fakt, kjo është një recetë e vjetër tradicionale që nënat tona e përgatisnin në formën e trigonave me sherbet, por unë në këtë rast të njëjtën metodë e kam përdorur për të përgatitur këtë ëmbëlsirë që shikoni në video, pra nuk e kam përgatitur në formën e trigonave me sherbet, por e kam përgatitur në formën e një ëmbëlsire të shtruar në tepsi dhe brenda të mbushur me kremë pastiqerie. Është shumë e ngjashme edhe me ëmbëlsirën që quhet ndryshe galakto byrek. Ju po të doni mund ta bëni edhe në formën e trigonave, ose mund ta bëni në copa veç e veç, ose mund ta shtroni në tepsi, siç e kam përgatitur edhe unë. U asolla këtë recetë duke pasur parasysh që jemi shumë pranë festave të fundvitit dhe mendova që ta keni si ide për ta përgatitur për miqtë dhe familjarët tuaj. Është një ide e mirë edhe për të gjithë ju që nuk doni të përgatisni baklava, ose për të gjithë ju që përpara baklavas dëshironi të përgatisni ëmbëlsira të tjera. Kjo është një ëmbëlsirë që do ta shikoni edhe vetë që përgatitet shumë thjesht edhe me një metodë shumë të kollajt. Ëmbëlsira në fund del fantastike. Me këtë metodë që do të shikoni në këtë video, ju garantoj që petët në fund fare dalin shumë të shkrifta dhe ëmbëlsira shkrihet në gojë. Prandaj ua sugjeroj që ta provoni dhe jam e sigurt që do t'ju pëlqejë shumë. Tani le të nisim me përgatitjen e recetës. Në fillim do të përgatisim brumin për këtë recetë. Për përgatitjen e brumit, në një tas qelçi unë kam hedhur 1 kokër vezë. Nëse doni, ju mund të përdorni edhe më shumë vezë, nëse këtë ëmbëlsirë do ta përgatisni në një tepsi më të madhe. Tek tasi kam shtuar edhe 1 filxhan kafeje me qumësht. Kam përdorur gjithashtu edhe 1 filxhan kafeje me kos. Siç e shikoni dhe ju, kam përdorur të njëjtin filxhan kafeje si për matjen e qumshtit, ashtu edhe për matjen e kosit. Gjithashtu tek tasi kam shtuar edhe 1 filxhan kafeje me gjalp të shkrirë dhe të njëjtin filxhan kafeje kam përdorur edhe për të shtuar gjysmë filxhani me vaj ulliri. Në vend të vajit të ullirit mund të përdorni edhe vaj gjelle normal. Për të gjithë përbërësit në këtë recetë kam përdorur të njëjtin filxhan, pra këtë filxhanin që u shikoni në video. Kam shtuar tek përbërësit edhe 1 majluge me krip. Do shtojmë në tas edhe 2 lugë gjelle me uthull. Uthulla në këtë rast përdoret pasi I bën petët më të shkrifta. Dhe në fund fare, të gjithë përbërësit do t'i trazojmë së bashku për të formuar një masë homogjene. Dhe në fund fare kam shtuar edhe miellin. Unë kam përdorur në total 5 filxhan me miell. Filxhani në këtë rast është I njëjtë me përbërësit e tjerë. Ky është 1 filxhan kafeje I mesëm që merr 125 ml. Dhe tani të gjithë përbërësit I trazojmë me 1 lugë ose edhe me duar dhe do të formojmë brumin. Brumi në këtë rast do ta shikoni edhe vetë që do të dalë shumë I butë, shumë I shkrifët. Do të dalë një brum që ju kur e prekni do të shikoni që duart shkëputen lehtësisht nga brumi, duke qenë se brenda brumit ka vaj dhe gjalp. Dhe prandaj do ta keni shumë kollaj kur ta përgatisni ëmbëlsirën. Kur e përgatisni brumin, mirë është që ta punoni mirë. Ta punoni mirë me duar për disa minuta, në mënyrë të tillë që ëmbëlsira në fund të dalë shumë e mirë. Pasi siç ua kam thënë edhe herë të tjera, sekreti I përgatitjes së ëmbëlsirave, kryesisht ëmbëlsirave që bëhen me petë të tërhollura, është pikërisht tek përgatitja e një brumi të mirë. Pasi brumin e keni punuar mirë për disa minuta, tani brumin do ta vendosim tek tasi dhe do ta mbulojmë me një qese kuzhine që të mos thahet pjesa e sipërme dhe brumin do ta lëmë që të pushojë për të paktën gjysmë ore ose derisa ne të përgatisim edhe kremin për mbushjen e ëmbëlsirës. E di që shumë prej jush mund të më shkruani te komentet dhe të thoni që kjo nuk është receta me të cilën përgatitet brumi për trigonat me sherbet.
por për të gjithë ju që jeni me dyshime nëse kjo recetë delen mirë apo jo, unë do t'ua sugjeroj të dashur miq, pasi kur e kam provuar, jam befasuar me rezultatin. Pasi në fund fare, petët e ëmbëlsirës dalin shumë të shkrifta, shkrihen dhe thërmohen në gojë, madje petët duken sikur janë të blera dhe jo të përgatitura në shtëpi. Ndërkohë që brumi pushon, ne do të përgatisim edhe kremin për mbushjen e ëmbëlsirës. Për përgatitjen e kremit, në një tenxhere do të shtojmë 2 kokra vezë. Tek vezët do të shtojmë edhe pak qumësht. Në total, për përgatitjen e kremit të kësaj ëmbëlsire, unë kam përdorur 1 litër qumësht. Pra nga 1 litër qumësht, shtoni vetëm pak tek vezët dhe pjesën tjetër do ta shtojmë më vonë. Dhe tani në tenxhere do të shtojmë edhe 1 gotë me sheqer dhe të njëjtën gotë do ta përdorim edhe për të shtuar miellin. Pra do të përdorim edhe 1 gotë miell, në këtë rast gota është 180 ml. Më pas përbërësit i trazoj mirë me një tel dore derisa të shikoni që mielli është shtretur komplet dhe nuk ka më kokriza. Dhe tani kur mielli është shtretur i gjithë, në tenxhere do të shtojmë edhe pjesën tjetër të qumshtit. Pra në total për këtë recetë do të përdorim 1 litër qumësht. E trazojmë mirë masën dhe e vendosim tenxhere në zjarr mesatar. Tani do ta trazojmë masën vazhdimisht derisa të shikoni që masa do të fillojë të trashet. Gjatë kohës që masa është në zjarr, trazojeni vazhdimisht në mënyrë të tillë që kremi të mos na zërë në fund të tenxheres. Për këtë arsye, gjithmonë kremin e gatuajmë në zjarr mesatar. Do ta trazojmë kremin derisa të shikoni që kremi do të fillojë të trashet. Dhe në momentin që kremi ka filluar të trashet, tani do t'i shtojmë kremit edhe 1 lugë gjelle me gjalp. E trazojmë gjalpin derisa të shkrijë komplet dhe kur shikoni që ka masa e kremit që kemi formuar, do të fillojnë të krijohen disa bulza sipër. Tani është momenti që ne ta heqim nga zjarri. Po të doni, para se ta hiqni nga zjarri, mund t'i shtoni edhe vanilje për aromë. Më pas, kremin e heqim, e hedhim në një tas qelçi, e mbulojmë sipër me një qese kuzhine që të mos vendos cip sipër dhe e lëm kremin gati derisa ne të fillojmë edhe hapjen e petëve. Derisa ne përgatitëm kremin, edhe brumi ka pushuar mjaftueshëm dhe tani brumin do ta ndajmë në kuleç. Siç e shikoni dhe vetë, brumi gjatë kohës që ka qëndruar është bërë edhe më i butë dhe tani e kemi shumë të thjeshtë për të hapur kuleçet. Unë brumin që kam formuar e kam ndarë në 6 kuleç. Pasi kur ndani kuleçet, do të mendoni që një kulaç ta bëni në madhësi të tillë që në varësi të madhësisë së tepsisë ku do ta bëni ëmbëlsirën, të prisni edhe kuleçet. Pra, për këtë tepsi që unë kam përdorur, kam menduar që nëse kulaçi që unë po pres është i madh mjaftueshëm që unë të arrit të hap një petë të madhe për tepsin ku unë po e përgatis. Pra do të mendoni në këtë mënyrë të dashur miq, pra që nga kulaçi që keni përgatitur, të mund të hapni një petë të madhe aq sa madhësia e tepsisë. Unë duke qenë se tepsia ku e kam përgatitur të ëmbëlsirë nuk është shumë e madhe, kuleçet i kam hapur me këtë madhësi. Nëse keni një tepsi më të madhe, atëherë sigurisht kuleçet do t'i bëni edhe më të mëdhenj, ose nëse keni një tepsi më të vogël, atëherë kuleçet do t'i bëni më të vegjël. Në total për këtë ëmbëlsirë unë kam përdorur 6 kuleç, nga të cilët 3 do t'i përdor për petët poshtë dhe 3 kuleç do t'i përdor për pjesën e sipërme të ëmbëlsirës, pasi siç u thash në mes do ta mbushim me kremin e pasticcerisë që formuam. U japim atyre formën rrumbullake me duar dhe tani i mbuloj me një qese që të mos thahen derisa ne të përgatisim petët. Ndërkohë ne kemi shkrirë gjalpin, unë kam përdorur për këtë recetë 250 gram gjalp të shkrirë. Kemi përgatitur edhe një seshten me të cilën do të hapim petët.
Për hapjen e petëve, ju mund të përdorni ose tërhollës të trash, ose mund të përdorni tërhollës apo pecë të hollë. Unë në video i kam përdorur që të dyja, por ju në shtëpinë tuaj përdorni atë që keni më thjesht. Dhe tani do të spërkasim tavolinën e punës me pak niseshte dhe do të fillojmë të hapim kuleçët, qoftë me tërhollësin normal ose me tërhollësin e trash. Në fillim mund ta nisni punën me një tërhollës të trash dhe më pas hapjen e petëve mund ta vazhdoni edhe me tërhollësin e hollë. Kulaçin do ta hapim pak a shumë sa madhësia e tepsisë, pra jo shumë të madh. Dhe pasi hapim në këtë madhësi, sipër do ta lyejmë me niseshte, siç tregohet edhe në video. Pasi lyejmë me niseshte, do të fillojmë të palosim anët e petës, siç e shikoni edhe në video, dhe secilën anë që palosim do ta lyejmë po ashtu me niseshte. Edhe më pas të dy anët e petës do t'i palosim sërish, duke formuar kështu një katror, siç e shikoni edhe në video, dhe mos harroni që për çdo palosje të lyeni me niseshte. Dhe kur keni arritur në fund, pra që keni formuar një katror, si ky që shikoni në video, tani thjesht cepat e katrorit do t'i mbledhim të gjitha së bashku në mes, duke formuar kështu një formë zarfi. Edhe më pas, zarfin e kthejmë përmbys dhe e vendosim në një tepsi dhe sipër i mbuloni ose me një pecet ose me qese kuzhine që të mos thahen. Edhe kështu do ta përsërisim procesin derisa të përfundojmë të gjithë kuleçët. Po të doni mund ta bëni edhe me më shumë petë, por duke qenë se kjo është një ëmbëlsirë që nuk kërkon shumë petë, pra që në mes duhet qëndroj kremi dhe duhet ketë shumë pak petë poshtë dhe shumë pak petë sipër, atëherë unë kam menduar ta bëj në këtë lloj forme. Doja t'ju thoja që kur e përgatisni këtë ëmbëlsirë, mundohuni që ambientin e kuzhinës suaj kur hapni brumin ta keni sa më të ngrohtë, në mënyrë të tillë që brumi të lëshohet sa më shumë dhe petët i hapni sa më kollaj. Do ta shikoni edhe në vazhdimin e videos se sa kollaj unë i kam hapur petët për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire, por nëse ambientin e kuzhinës e keni të ftohtë, atëherë do të hasni vështirësi në hapjen e petëve, duke qenë se brumi ka gjalp. Por nëse kuzhinën e keni të ngrohtë, atëherë asnjë problem nuk do të keni gjatë hapjes së brumit. Do ta shikoni edhe vetë në video se sa kollaj janë hapur petët. Brumi është lëshuar dhe është bërë shumë i butë edhe gjatë kohës që ka qëndruar, dhe pasi përfundoni të gjithë kuleçët së hapuri, tani kuleçët do t'i lëmë që të pushojnë sërish për të paktën gjysmore, në mënyrë të tillë që brumi të lëshohet akoma edhe më shumë, pasi mos harrojmë që brumi ka gjalp, por në këtë rast kuleçët gjithashtu i kemi lyer edhe me niseshte dhe prandaj është mirë që brumi të rritë të pushojë. Sa më shumë të pushojnë të kuleç, aq më mirë do të hapen edhe petët në fund. Mos harroni që të lyeni me gjalp edhe tepsin ku do të përgatisni ëmbëlsirën dhe pasi kuleçët kanë pushuar mjaftueshëm, pra për të paktën gjysmore, tani do të fillojmë të hapim edhe petët për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire. Siç u thash, 3 petë do t'i hapim për pjesën poshtë dhe 3 petë do t'i hapim për pjesën sipër. Kuleçët që kemi palosur, tani do t'i marrim dhe do t'i hapim sërish me tërhollës të trash ose me tërhollës të hollë, varet se kë keni më kollaj. Unë kam përdorur tërhollësin që përdor zakonisht kur përgatis petë. Do t'a hapim petën pak më të madhe se sa tepsia. Siç e shikoni, unë petën e kam hapur goxha të madhe dhe më pas pjesët anësore të petës i kam prerë me thikë. Por mos harroni që edhe kur t'i prisni petët, mos i prisni fiks sa madhësia e tepsisë, por ta lini petën pak më të madhe se tepsia, sepse këto petë që ne përgatisim do t'i fusim në furrë që t'i thajmë. Ju po të doni mund ta bëni edhe pa i tharë petët, por unë mendoj
që duke qenë se kjo ëmbëlsirë ka krem në mes, petët duhen tharë pak në furrë në mënyrë që petët të hapen kate dhe të krijojnë atë fryrjen midis tyre në mënyrë që kremi të mos e ngjesh petët me njëra tjetrën. Pra gjatë kohës që jeni duke hapur petët, e hapim furrën në 180°C dhe e lëm që të nxehet. Para se ta fusim tepsin në furrë, petën që kemi hedhur në tepsi e lyejm sipër me pak gjalp, gjithashtu sipër mund t'i vendosni edhe copat e prera të petës që prem me thikë. Gjatë kohës që hapni petën, keni parasysh që nëse peta ka nevojë mund t'i hidhni her pas here nga pak niseshte në mënyrë që peta të mos ngjitet. Nëse doni copat e prera të petëve, mund të mos i fusni fare brenda, por unë i kam futur pasi ato thahen normalisht në furrë si petët e tjera. Dhe tani, kur petën e kemi hapur aq sa duhet, pra pak më të madhe se tepsia, do ta fusim tepsin në pjesën e mesit të furrës dhe do ta lëm aty derisa të shikoni që peta do të fillojë të thahet. Pra nuk na duhet në këtë rast që petët i pjekim, por vetëm na duhet që petët të fillojnë të thahen ose derisa të fillojnë të krijojnë atë fryrjen midis kateve të petës që ne kemi formuar. Do ta lini në furrë derisa të hapni petën tjetër. Në momentin që keni mbaruar petën tjetër, do ta shikoni që edhe peta në furrë është gati. Gjithsesi, ju gjatë kohës që hapni petën, mund t'i hidhni ndonjë sy edhe petës që keni në furrë, pasi siç u thash, nuk na duhet që në këtë rast petët t'i pjekim, por thjesht t'i thajmë ato derisa të krijojë një lloj fryrje, dhe kur shikoni që petët kanë filluar të fryen, kjo tregon që ajri është futur midis kateve të petës dhe pikërisht në këtë moment tepsin e heqim nga furra. Dhe ndërkohë që peta në furrë piqet, ne do të hapim edhe petën e dytë. Procesin do ta ndjekim njësoj si edhe për petën e parë. Dhe kur petën e keni gati, edhe tepsin e kemi hequr nga furra, tani sipër do t'i shtrojmë petën e dytë, do ta lyejmë sërish me gjalp, do t'i presim sërish pjesët anësore të petës, mos harroni që petën ta lini pak më të madhe se madhësia e tepsisë. Këtë e bëjmë pasi gjatë kohës që peta do të thahet në furrë, do të shikoni që pjesët anësore të petës do të tkuren, që pasi petët piqen në furrë, ato do të bëhen fiks sa që është edhe madhësia e tepsisë. Por nëse gjatë kohës që ju i hapni petët, i bëni ato fiks sa që është tepsia, atëherë kur t'i piqni në furrë, petët do të tkuren, do të mblidhen, gjatë kohës që ato thahen, dhe në fund fare petët do t'ju dalin më të vogla nga ç'është tepsia. Edhe kështu do të përsërisim procesin derisa të përfundojmë të treja petët që do të vendosim në pjesën e poshtme. Edhe për petën e tretë do të veprojmë njësoj, siç vepruam edhe për petët e tjera. Pra e hapim petën pak më të madhe se sa madhësia e tepsisë, e lyejmë pak me gjalp, sipër mund t'i vendosim edhe pjesët anësore të petës që presim, dhe më pas petën e thajmë në furrë. Po të doni, petët mund t'i thani edhe në tepsi tjetër, edhe më pas t'i hidhni tek tepsia ku do të përgatisim edhe ëmbëlsirën, ose po të doni mund veproni direkt, siç kam vepruar dhe unë, pra mund t'i thani direkt tek tepsia ku do të përgatisim ëmbëlsirën. Pasi kemi tharë edhe petën e tretë, tani në tepsi do të hedhim edhe kremin që kemi përgatitur. Kremi duket shumë i mirë dhe tani kremin e hedhim në tepsi, e nivelojmë mirë me një spatull ose me një lupë në mënyrë të tillë që kremi të përhapet kudo njësoj, edhe më pas do të veprojmë njësoj edhe me kuleshtë e tjerë që na kanë ngelur. Pra procesi është njësoj si kur vepruam edhe për petët që kemi shtruar deri tani në tepsi. Do t'ju lë ta shikoni edhe me video procesin. Edhe kështu do të veprojmë derisa të arrijmë tek peta e pestë. Dhe pasi e kemi tharë edhe petën e pestë në furrë, tani sipër do t'i vendosim
petën e 6, e cila është peta e fundit, por për petën e fundit ne do ta shtrojmë atë ashtu siç është, pra nuk do ta thajmë në furrë, por do ta shtrojmë të njom. E shtrojmë edhe petën e 6 në tepsi. Dhe tani ëmbëlsirën do ta presim. Prerjen e ëmbëlsirës mund ta bëni sipas madhësisë dhe formave që keni dëshirë. Siguroni mirë që të përdorni një thikë që pret mirë dhe pasi e prisni, unë e kam prerë në forma katrore, sipër do ta lyej me gjalpin e shkrirë që na ka ngelur, pra në total për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire unë kam shkrirë 250 gram gjalp. Një pjesë të cilit e përdorëm për lyerjen e petëve gjatë kohës që i poqëm ato në furrë, dhe pjesën që na ngelet do ta shtojmë sipër ëmbëlsirës. Dhe tani ëmbëlsirën e keni gati që ta fusni në furrë. Nëse petët në furrë i tham në 180 gradë Celsius, pjekjen e ëmbëlsirës do ta bëjmë në 200 gradë Celsius për të paktën 45 minuta. 20 minutat e para do ta lëm ëmbëlsirën që të marrë ngjyrën e bukur të pjekjes dhe kur shikoni që ëmbëlsira sipër ka filluar të marrë ngjyrën e kuqe të pjekjes, pra pas afërsisht 20 minutash, e ulim nxehtësinë e furrës në 180 gradë Celsius dhe do ta lëm ëmbëlsirën të piqet në furrë edhe për 25 ose 30 minuta të tjera. Furra ime e pjek të paktën në këtë mënyrë. Nëse keni një furrë që pjek akoma dhe më shpejt, atëherë sigurisht që do ta ulni gradacionin e furrës në 160 gradë Celsius dhe lini aty që të kullojë. Për këtë ëmbëlsirë nuk na duhet që ta lëm për një kohë shumë të gjatë në furrë, pasi nuk është si puna e baklavas që ka shumë petë, dhe mos harrojmë që edhe petët i kemi tharë paraprakisht në furrë, prandaj kaq minuta mjaftojnë për pjekjen e ëmbëlsirës, dhe më pas ëmbëlsirën e heqim dhe e lëm që të ftohet. Ndërkohë që ëmbëlsira ftohet, ne do të përgatisim pak sherbet. Unë preferoj që këtë ëmbëlsirë ta bëj me fare pak sherbet, sa për të thënë që po i hedhim pak sherbet sipër, pasi kjo ëmbëlsirë, ndryshe nga baklavaja që do sherbet mjaftueshëm, për këtë ëmbëlsirë mjafton shumë pak sherbet. Për këtë arsye, unë në një tenxhere kam shtuar vetëm një gotë me sheqer dhe një gotë me ujë. Gota në këtë rast është gotë 180 ml. Ju jeni të lirë të përgatisni edhe më shumë sherbet nëse keni dëshirë. Sherbetin e vendosim në zjarr mesatar, e trazojmë mirë sheqerin derisa të fillojë të tretet. Gjithashtu mos harroni të shtoni pak lëng limoni tek sherbeti në mënyrë që të mos na kokryzohet sheqeri, edhe më pas e lëm sherbetin që të zjejë për pak minuta derisa sherbeti të fillojë të trashet pak dhe në fund fare sherbetin e heqim nga zjarri dhe e lëm që të ftohet. Mirë është që kur t'ia hidhni sherbetin ëmbëlsirës, ëmbëlsira të jetë e ftohtë dhe sherbeti të jetë i ngrohtë, ose anasjellta. Nëse keni ëmbëlsirën e ngrohtë, atëherë sherbeti duhet që të jetë i ftohtë. Dhe më pas mund ta servirni sipas dëshirës. Nëse dëshironi, sherbetin mund t'ia hidhni ëmbëlsirës edhe gjatë kohës që e servirni në përpjata. Dhe më pas ëmbëlsirën e keni gati që ta servirni për miqtë dhe familjarët tuaj. Do ta shikoni edhe vetë se sa e mirë që ka dalë kjo ëmbëlsirë. Ëmbëlsira do t'ju tretet në gojë aq e mirë që ka dalë. Prandaj unë ua sugjeroj që ta provoni, qoftë tani për festat e fundvitit ose për çfarëdo lloj rasti tjetër që keni në familjen tuaj, pasi me të vërtetë që kjo ëmbëlsirë ja vlen dhe ka për t'ju nderuar në sytë e të gjithëve. Provojeni të dashur miq dhe jam e sigurt që ka për t'ju pëlqyer shumë. Nëse ju pëlqeu receta që unë kisha përgatitur për sot, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale.
Gjithashtu, mos nguroni të abononi në kanalin tim, si të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë të njoftoheni se herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, ju uroj të gjithëve ditë sa më të bukura pranë familjeve tuaja. Bashkë dëgjojmë sërish në videon e radhës, deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.